Arestimi i sotëm i drejtorit të autoritetit të rrugëve të Florinta Eviz Berberi me akuzën e korrupsionit, si edhe faktimi në raportin më të fundit të kontrollit të lartë të shtetit, të grabitjes dhe shpërdorimit të rreth 6 milion euro nga drejtuesit e Rilindas të korporatës elektroenergjitike shqiptare, janë dëshmia më e freskët se qeveria e Edi Ramës është zhytur pa kthim në zhvatjen e pandarshme të taksave të shqiptarve. Me Edi Ramën kryeministër, Shqipëria zhytet vetëm në korrupsion, duke u renditur sot e para në kontinent dhe e dyta në botë për rishfet pas Zambjes, vetëm vlerja e grabitjes më të fundit të bandës së Rilindasve që drejtojnë sot keshin, është e barabartë me masën e pensionit mesatar të rreth 23.000 pensionistëve në qytet, apo të rreth 42.000 pensionistëve në fshat. Ndërkohë që vlera e 2 kilometrave të Florinta, të rrugës së shembur Korçë-Sek, që ka qethur Belinda Balluku me berberin e arrestuar të ARSH-s, janë të barabarta me masën e pensionit mesatar të rreth 40.000 pensionistëve në qytet, apo të rreth 72.000 pensionistëve në fshatë.